Menaxhimi i të ardhurave dhe shpenzimeve personale u trajtuan në emisionin Ekonomia 3D. Ekspertët e cilësojnë si domosdoshmëri për të arritur objektivat dhe qëllimet e konsolidimit financiar. Të cili nga ne në brënda ati rethit ose letemi brënda asaj shumë mujore që na hyn, gjithë më flasë për rogun, duhet të arrim që të kemi këto shpenzimet bazë të heqëra dhe të kemi të sigur që këto i kemi të heqëra, duhet konsumin e në thënë zaj qefeve, duhet ta kemi të menaxhueshëm dhe të arrim të kursejm. Nëse ne arrim të kursejm, sa do pak gjatë muajt, gjithmonë është e rëndësishme që njeriu të shumëzoj me 12, pra të mendojnë fundin e vitit se ku do t'i sjelli. Që do të thotë, nëse në fund të vitit neve kemi arritur të kursejm, ndoshta për pushimet verore, ndoshta për dhurata më të mdhaja, atyre, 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 jemi në një fazë konsolidimi ose një fazë më stabil të menaxhimit të parasë që na hynë edhe na delë. Si pas ekspertit e ekonomisë, ne arrim të kursejmë gjatë e katës të dytë të punësimit. Përgjithsisht njerëzit nuk kursejnë aq shumë dekadën e parë të tyre të punësimit. Është e rëndësishme që fillimisht të ketë një qëllim financiar nga ana tyre, sa më herët, aq më mirë. Përse mund të ketë vetë kontrol një individ mbi financat personale? Që të kesh kontrol, duhet të kesh një buxhet personal. Çfarë është një buxhet personal? Është një strukturë e detajuar e zërave të të ardhurave dhe shpenzimeve. Duhet të kalkulohen zë për zë, cilat janë të ardhurat që realizon një individ ose një familje.